Ej, thash po hajmë edhe bokse, vallahi, edhe ju jeni unë tuaj, jeni unë tuaj. Po, edhe as keni hongër, as qështë jeni unë tuaj. Që thash po hajmë pite, kësë me të zëtit. Oj, Sabile! Sabilio! E, bre pasha zëtin. Oj, Sabile, hajde grue, hajde se vallahi, ty po të përjesëm hasdret se i na thauni. U djek pithja. Qysh? U djek pithja. A po vali veç pak, më së shqesë, veç pak, kom pak punë, që minerë, që Sabile për dhe me? Po, djejë, së më ditë, së më të slobës. Vëqajtë!